Pas muajsh blokimi eksportesh, ania e pare ngarkuar me drithra ukrainase, është larguar nga porti Odesës duke u drejtuar për në Liban, lajmi u konfirmuar nga qeveria turke, ania e pare u nis pas marrëveshjes arritur mes Moskës dhe Kievit në Stamboll. Ministria turke e mbrojtjes saksoi se ania Razoni i është drejtuar portit të Tripolit në veri të Libanit, ndërsa në dy gusht do të jetë në Stamboll, më pas do të vazhdojë udhëtimin drejt destinacionit të saj pas inspektimeve që do të kryejë në Stamboll nga pala turke. Ania është në flamurin e Sierra Leone, dhe do të zhvendoset në koridorin e përcaktuar, siguria të cilit është konfirmuar nga Kombet e Bashkuara dhe Turqia. Ngarkesa përbohet nga 26.000 ton misër Ukrainas. Ukraina është eksportuese e katërt më e madhe në botë e misrit dhe mundësia e krijuar për eksportin e tij konsiderohet si një sukses kolosal nga Kievi. Zhbllokimi porteve do jap ekonomisë ukrainase të paktën 1 miliard dollar fitime, por edhe një mundësi fermerëve për të planifikuar aktivitetin e tyre për vitin e ardhshëm. 16 anije të tjera presin radhën e tyre për të nisur nga porti Odesës, ndërsa javën e ardhshme pritet të arrihet kapaciteti plot i eksportit të drithrave.